Një atentat mafiozi finalizuar nga ekzekutor me pagesë me një bilanc prej dy të vrarësh, ka tronditur qytetin bregdeter të Vlorës para ditën e kësaj të njëjtë. Shpati Lena dhe Agim Xhezo kanë rënë prej breshërive të automatikut, teksa po lëvizin me mjetin e tyre në autostradën Vlorë-Fier. Ngjarja dyshohet të ketë parpavi hakmarrjen, pasi në vitin 2019 Lena dhe Xhezo janë përfshirë në ekzekutimin e biznesmenit Arben Beqiri, në afërsi të fshatit Panaja, paralel me makinën tip B-klas, ku udhtonin Xhezo dhe Lena është afruar një automjet tip BMW, nga ku dy persona kanë hapur zjarme automatik. Makina tip B-klas ka dalë nga rruga e bërshosh nga plumbat, teksa Shpati Lena dhe Agim Xhezo kanë humbur jetën në vend si pasojë plumbave, teksa ngjarja ka shkaktuar panik pasi aksi ishte i mbingarkuar me mjete. Autorët janë larguar në drejtim të Firit ku kanë ndjekur automjetin tip BMW në fshatin Frakull. Ndërkohë bëhet me dije se ka rreth 8 persona të shoqëruar, ndërsa dyshohet që ngjarja të jetë nga vrasës me pagesë. Në automjet u gjetën edhe 3 arma automatike të përdorura në këtë vrasje, ndërsa dyshohet se persona të tjerë kanë ndihmuar 3 autorët e krimit. Trupat e pajet janë nxjerrë nga automjeti pas një ore dhe më pas është bërë identifikimi i tyre nga ana e policisë së shtetit. Autorët dyshohet se janë vrasës me pagesë dhe i kanë ndjekur nga qyteti i Vlorës, teksa po punohet me kamerat e sigurisë për të zbuluar më shumë detaje për dinamikën e ngjarjes dhe lëvizjet e autorëve. Autorët nuk kanë hasur në asnjë postblok policie. Pas këtij krimi të rënd, teksa pas ngjarjes, policia ka blinduar aksin që lidh Vlorën me Fierin. Në 4 gusht të vitit 2019, Shpëtim Lena dhe Agim Xhezo janë implikuar në vrasjen e biznesmenit Arben Beqiri pas një sherri në plazhin e Vlorës. Shkak i sherrit u bë fakti se kali i Eduard Xhezos përprishte qetësinë e pushuesve në shezlongët e biznesit të familjes Beqiri e përpasoi pronarët dhunuan kujdestarin e kalit. Pas kësaj, Eduard Xhezo, shoku i tij Shpati Lena dhe kunati i tij Aril Kingji, të armatosur me automatik dhe pistoleta, kanë shkuar në ambientet e lokalit të Arben Beqirajt për t'u sqaruar. Biseda ka agravuar dhe më pas ka nisur përplasjet fizike, deri në përdorimin e armëve duke sillë vrasje në Arben Beqirajt dhe plagosin e djalit të tij. Ndërkohë, 37-vjeçari Lena është arrestuar në 23 mars të këtij viti, lidhur me këtë ngjarje, ndërsa policia i gjeti dhe një armë me vete. Bashkë me të u arrestuan Ariel Kingji dhe Gazmendalushi. Gjykata e Vlorës caktoi detyrim paraqitje ndaj Shpëtim Lenës.